Rreziku nga situata e krijuar në Maqedoni si rezultat i rreshjeve nuk ka kaluar ende. Kryetaria e komunës së Tetovës, Teut Arifi, në një lidhje telefonike për Ora News, tha se autoritetet janë në gatishmëri kryesisht në Shkup, si zona më e prekur nga përmbytjet, por edhe në Tetovë. Ku nuk ka kaluar derisa nuk e kalojmë edhe ditën e martë për të parë se sa do të jetë domethënë sasi e rreshjeve dhe si çka ka të thot akoma natyra në këtë drejtim. Normalisht që edhe Tetova së bashku me Shkupin të shpallet për zonë krize, për të së ditët e arshme, që të mos kemi nga dalsime në intervenimet që i bëjmë. Arifi foli edhe për masat e marra nga komuna e Tetovës. Që nga dita e djeshme, kemi lëndë prezencën tonë, domethënë në të gjitha pikat kritike, kemi vendosur domethënë pikat të ndihmës së shpejt në çfarë ka nevojë, kemi evidentuar të gjitha rastet e veçanta të shëndetësore, për shembull në ato vendbanime ku mendojmë që mund të ketë probleme dhe mund të duhet transporti shpejt. Parashikimet meteorologjike flasin që dita e sotme, nata e sotme, dita e nesërme dhe pasnesërme, domethënë pritet të jenë ditë me rreshje dhe vera me atë gabarit të rreshjeve zakonisht të shkakton probleme. Kryekomunarja e Tetovës nga ana tjetër tha se duhen më shumë investime për të parandaluar fatkeqësi të tilla natyrore në të ardhmen. Ja, faktikisht në një anë është natyra, por në anën tjetër edhe ne duhet që punojmë në individ që të ulim rreziqet nga këto fatkeqësi natyrore. Para një viti qeverisë kemi dorëzuar planin e aksionit i cili parashet në fakt ndërtimin e tendave parandaluese dhe investime të cilat të paktën duhet të ishin filluar, të ishin bërë flas për zonën e Tetovës.